Si me letra, si pa letra. Pikërisht, por praktikisht është. Pas një vetëm me një vetë deklarim i kanë dhënë parët një për një. Deri këtu ke muri i Berlinit. Ktu i ka fut muri i Berlinit. Ta kuptoni këtë. Unë kam la fotosole. A ju pra, është ofruar banesë sociale? Nos në ofru, edhe ju besoj të bile edha, edhe një natë ke... Po që të ka ku? Ju është ofruar apo jo? Tek lani, vetëm një... Me të ngjume në televizor, me të ngjume e kemi, e ka marru punën kur i boni një pitje Blendi Feziut, i tha, e ka marru me punën me... Ne e kërkën shpronësimin tonë. Shpronësimin jonë është ki, se këtu deshat ka dhe pare. Zoti kryetari bashkisë e jonë vendia, pasi ka 6-7 muaj apo noshta ma shumë me tonë gabim nuk bëj, na patpru një letër me një punonjës të bashkisëve. Edhe ati në ledër ishin 38 shpi. Ati ishte çmimi i shpijave. Çmimi i shpijave tona. Shpija ime ishte 36 milion lek e ina. Por një por nuk jeni kënaqur me çmimin e shpronësimit. Nuk kemi asnjë kundërshtim, nuk jemi këtu. Ktu jemi ok, shumë pak pa dëshirë, po hajt mo. Po. Kon edhe erdi punon si bashkis. Unë tha jom, tha punon si bashkis. 38 shpit, si e ke emri, di kam shku vetë, personalisht të di, unë e kam emri, x filoni, ose Gjabir Goleci se nuk më vjen, to me thonë, e pam, 36 milion, e ca legat vokla kështu. Ta shi, tha, mrenda këti muj, nëse keni kundërshtim, me të çmim, do të bëni një ankimim, a jeni ndakort, apo nuk jeni ndakort? Ju ishët apo jo? Unë vetë isha ndakort, unë, edhe të gjithë janë. Po çfarë po ndodh sot që keni dalë? Sot nuk na e ka thonë me gojë, nuk u hap as 100 litë të vjetra. Si ju a ka thonë me gojë? Pa ja pra, Erion Velia. Edhe me televizion, edhe me gojë, nuk u, pra nuk kemi as një shpronësim. Pra nuk ka. Keni dokumentë të 36 milionë, keni hedhur firmën? Jo. Ku e dini, ku e keni parë që... Po ka arë punon që i bashkisë këtu.